Mirëservet tek mësimi 5 dhe dua t'i uroj mirësardhjen me Sresh Ardenit. Ardeni zvendëson Alekun, pasi unë dhe Aleku debatuam për mësimet që po u jepja dhe unë i thash ik që këtu. Jo, shaka, nuk është as pak e vërtet. Aleku ka një program shumë të ngarkuar këtë pasdite. Po bëm punë të tjera për skuadrën, por Ardeni ishte në audiencë. Ardeni ka qenë me ne në çdo mësim, dhe jemi të lumtur që je këtu. Atëherë, ne kemi folur për idhujtarinë. Tani le të ndalojmë dhe të bëjmë një përsëritje, në rregull? Kur dëgjojmë fjalën idhujtari, mendja jonë nuk duhet të shkojë më tek altaret, statuja, templit apo jo. Ne do të mendojmë për mosbindjen me dashje, të vullnetshme ndaj kryesit tonë. E njëjta gjë edhe kur e dëgjoni fjalën adhurim. Mund të mendojmë për këngët e adhurimit, po ato janë një aspekt i adhurimit. Po kur dëgjojmë fjalën adhurim, çfarë duhet ju kalojë në përmendje? Bindja ndaj Perëndisë. Tani, ajo që po shqyrtojmë së bashku është se si mund ta maskojmë dinakri idhujtarinë në jetën e krishterë. Me fjalë të tjera, si të jesh i pabindur dhe të lësh më njan atë që na thot Perëndia të bëjmë, me mosbindje me dashje, si mund të lakmojmë diçka, duke vendosur dëshirat tona, atë që duam mbi Zotin dhe të jemi gjithsesi në thonjza të krishterë të zellshëm. Për këtë do të flasim sot. Ky është mësimi kryesor ndër të gjithë mësimet. Nëse e kuptoni këtë, ju do të kuptoni mënyrën se si kryptoniti jo vetëm që ka hyrë vjedhurazi dhe ka bërë vend në kishat tona, por po lulëzon në kishat tona. Apo më ndiqni? Shumë mirë. Pra në fillim fare, duhet të krijoj tablon e një historie mjaft të njohur prej nesh. Dhe ata që kanë 3 javë të krishterë e njohin këtë histori. Historia e Izraelit që doli nga Egjipti. Ne dim që kur Izraeli doli nga Egjipti kishte një drejtues, Mojsiu, apo jo? Por pasi Mojsiu e çliroi Izraelin nga Egjipti, destinacioni i tij, vendi ku donte t'i çonte patjetër ishte Mali Sinai, jo në tokën e premtuar. Sepse nuk duhet i çosh tek toka e premtuar para se ti çosh tek premtuesi në fillim, apo jo? Duhet të them, mendoni pak për Mojsiun. Ai jeton në shtëpinë më të bukur në botë, apo jo? A i ka pasurit më të mëdhaje në botë të trashëguara nga i gjyshi? A kishte ndonjë arsye ai në botë për të braktisur Egjiptin përveç që kishte përjetuar praninë e Perëndisë te Mali Sinai, te shkurja që digjej? Dhe ai thotë, dua që këta njerëz të përjetojnë këtë prani të mrekullueshme që kanë përjetuar edhe unë te shkurja që digjej. Ai çon tek Mali Sinai, Perëndia zbret dhe i thotë Mojsiut, Mojsi, dëgjojini pak këtë. Në fakt, do t'ju jap shkrimin. Ai thotë, kështu do t'i thuash shtëpisë së Jakobit. Dhe këtë do t'ju thuash bijve të Izraelit. Ju e pat atë që u bëra egjiptasve dhe si u solla mbi krah shqiponje pranë meje. Shihni fjalët, ju solla pranë meje. Kjo është e gjithë arsyeja pse Perëndia ju çliroi nga bota. E gjithë arsyeja pse Perëndia ju çliroi nga bota ishte që t'ju afronte pranë vetes. Ai ka dëshirë për ju. Ai dëshiron të ketë një marrëdhënie me ju. Dëgjoni, të gjithë ju që shikoni. Ai dëshiron t'ju njohë ju sa më nga afër. Pra Perëndia i thot këtë Mojsiut, dhe i thot Mojsi, i thot ati, i thuaj popullit të lajë robat e tyre, apo jo? Mirë, dikush e lexon thot, wow, mos është Zoti i fiksuar pasi gjenës, mos valdo që njerëzit jenë të pastërt, mos kenë aromë sjetullet të tjera si këto me radhë? Jo, ajo që do Perëndia është të heqim ndyrësinë e Egjiptit nga trupi, sepse Perëndia do një marrëdhënie autentike me ta. E pra, Egjipti bota, cili është i gjithë fokus i botës, gjithçka që është në botë, që janë dëshirat e mishit, dëshirat e syve dhe krenaria e jetës. Le ta shprehim në një mënyrë më të kuptueshme. Bota dëshiron gjëra, bota dëshiron prona, bota dëshiron status, bota dëshiron seks. Këto janë ato që kërkon bota, a e qartë? Kuptoni? E pra, Perëndia thot, ej, nëse kjo është ajo që kërkoni, nuk mund të keni një marrëdhënie autentike. Një marrëdhënie e thellë dhe e vërtet krijohet sa herë që njerëzit çfarë? Duan t'ja kushtojnë veten njëri tjetrit apo jo? Kështu është. Pra Perëndia thot, hiqeni ndyrësinë e Egjiptit që të kemi së bashku një marrëdhënie të mrekullueshme intime apo jo? E pra. Mojsiu e bën këtë gjë. Populli përgatitet dhe në ditën e tretë Zoti zbret nga mali. Kur Zoti zbret nga mali, e dini çfarë bëjnë ata? Të gjithë ulrasin dhe ja mbathin vrapit. Ata janë të tmerruar nga Perëndia. Dhe i thon Mojsiut, ja çfarë i thon me saktësi, tek vargu 19. Fol ti me ne dhe ne do të të dëgjojmë. Por të mos na flas Perëndia që të mos vdesim. E pra, imagjinoni dot se sa u zhgënjyë Zoti, sepse e dini që ai kishte pritur rreth 430 vite që të zhvillonte një marrëdhënie të ngushtë me këta njerëz. Ai vjen dhe u zbulon veten dhe ata ja mbathin vrapit. Dua të them, un prita 9 muaj që të lindte Ardeni apo jo. Dhe 3 djemë të mi të tjerë dhe ri aty dhe u thoja atyre, ej zemër, e ke parasysh? Kur Liza ishte 7 zanë dhe barku në kishte të madhe, unë u thoja, me zi presta të lindësh, me zi presta të mbaj në dorë të flasë me ty, të dëgjoj zërin tëndë dhe ti mrinë e ti. A e dini mbaj mend që në muajin e 9 me zi po prisja që fëmija të lindë, apo jo? E po Perëndia kishte 430 vite që priste. Por imaginoni pak Ardeni të dilte dhe thoshte, jo, mami, fol ti me babin.
Na i thuaj ti mesajin e ti. Ne do ta dëgjojmë dhe do ta bëjmë atë. Dua të them, unë do të isha i lënduar në shpirt. Imagjinoni se sa është lënduar Perëndia. E njëjta gjë dhe Perëndia thot: "A do duhet të përgatis prifrin?" Atëherë çfarë është prifti? Prifti është një person që flet me Perëndin në emër të popullit. Është një lloj sikur Ardeni të lindte dhe të thoshte: "Nuk dua të të shoh. A mund të flas me Addisonin?" Addison, fol ti me babin dhe na thuaj çdo gjë që babi thot. Dhe mua nuk më jepet kur mundësia të flas drejt për drejt me Ardenin. Kjo është gjë shumë e trishtë. Ai shumë u lundua Perëndia, e kuptoni? Në rregull, pra. Perëndia bën një deklaratë dhe i thot Mojsiut. I thot: "Shko zbrit poshtë, pastaj ngjitu ti dhe Aroni bashkë me ty." Pse e thot Perëndia një gjë të tillë? Sepse Perëndia thot: "Duhet të kem prift të rinj dhe po zgjedh Aronin si prift." Pra është nevoja që ai të vi këtu lart bashkë me ty, e qartë? Mirpo kjo nuk ishte dëshira e tij fillestare. Sepse kur ata erdhën për herë të parë nga Egjipti, dëgjoni se çfarë i tha Perëndia të gjithë kombit: "Dhe do të jeni për mua një mbretëri prifterinjsh dhe një kombi i shenjtë." Këto janë fjalët që do të thuash bijve të Izraelit. Perëndia donte që të gjithë të mund të flisnin drejt për drejt me të. Por Zoti tha, për shkak se ata janë mbathën këmbëve, unë duhet të përgatis prifterinj. Aron, ti je prift. Por interesante është që Aroni nuk u ngjit në majë. Aroni përfundon duke u kthyer në kamp, sepse ai ndiej më rehat në kishë sesa në praninë e Perëndisë. E dini se ka njerëz që ndihen më rehat në komunitet sesa në praninë e Zotit. Unë them të jemi rehat në të dy vendet, por më tepër në praninë e Perëndisë, apo jo? Pra Aroni përfundon në fund dhe Mojsiu shkon në majë për 40 ditë e 40 natë. Tani shikoni ja se çfarë ndodh. Shikoni tek Eksodi 32 vargu 1. Por populli duke parë që Mojsiu po vononte të zbriste nga mali, u mblodh rreth Aronit. Pse u mblodh rreth Aronit? Sepse Aroni kishte dhuntinë e drejtimit. Dhe kjo dhuntia e drejtimit që Perëndia i jep një personi i afron njerëzit rreth tij. Dhe i afron ata pavarësisht nëse kemi qenë në praninë e Zotit apo jo. Dhe në këtë çast ai po tërheq njerëzit për shkak se ka dhuntinë e drejtuesit në jetën e tij. Edhe pse Aroni duhet të ishte në majtë të malit, por nuk është aty apo jo. U mblodh rreth Aronit dhe i tha: "Haj tani, na bëj një Perëndi." Shikoni fjalët, Perëndi. Zoti ju flas për këtë fjalë, ndaj shiheni me vëmendje. Të shkoj para nesh, sa për Mojsiun, ata nuk thon sa për Zotin e Gjithpushtetshëm. Ata thon sa për Mojsiun, njeriu që na nxori nga vendi i Egjiptit nuk din çfarë ka ndodhur. Atëra, e shihni fjalën Perëndi aty në hebraisht. Është fjalë shumë interesante, fjala Elohim. Mirë. Ajo gjendet rreth 2600 herë në Dhjetën e Vjetër. Tani, 2000, më shumë se 2250 herë i referohet Zotit e Gjithpushtetshëm, të cilit i shërbejmë. Elohim. Lejoni t'ju jap një shembull, Zana filla 1, fjala Elohim shfaqet 32 herë. Në fillim Perëndia krijoi qiejt dhe tokën. E keni parasysh, në fillim Elohim krijoi qiejt dhe tokën. Atëherë, diçka më shumë se 250 herë në Dhjetën e Vjetër, Elohim nënkupton një perëndi të ram. Si për shembull Dagoni, tek e parë Samuelit 5:7, Bali, tek e parë mbretërve 18:21, pra duhet të lexoni gjithë një shkrimin në kontekst. E dini në shumicën e rasteve i referohet Zotit Gjithpushtetshëm, por duhet të lexoni kontekstin për të kuptuar se për kë është fjala, qartë? Pra e dini se çfarë ndodhi? Ata i thanë, "Na bëj një perëndi që të shkojë para nesh." Nëse dim se çfarë ka ndodhur me Mojsiun. Pra Aroni u thot, "Sillni gjithë arin, silleni tek unë dhe Bibla thot se ai i bëri një viç, duke e gdhendur ata apo jo." Mirë. Atëherë pasi e bën këtë, njerëzit shohin drejt te viçi dhe vargu 4 thuhet: "O Izrael, ky është Perëndia yt." Sërish fjala në hebraisht është Elohim. O Izrael, ky është Elohimi yt, që të nxori nga vendi i Egjiptit. Gjithsesi, këtu nuk e kuptojmë me siguri nëse i referohen një zoti të rem apo zoti të Gjithpushtetshëm apo jo. Këtë e zbulojmë në vargun e radhës, sepse te vargu i radhës, kur Aroni e pa, shikoj se çfarë tha Aroni. Ai tha: "Nesër do të jetë fest për nder të Zotit." Fjala Zot e përdorur këtu, e dini se cila është ajo fjalë? Është Yahweh. A e dini se Yahweh është fjala më e shenjtë në të gjithë Dhjetën e Vjetër? Është emri i përveçëm i të vetmit Zot të vërtet. A flet ti ose një njohuri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhe, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Tek
Fjalori plot i studimit të fjalëve të Biblës thotë se fjala i referohet emrit të përveçëm të Perëndisë së Izraelit, në veçanti emri me anë të të cilit ai ia zbuloi veten Mojsiu tek Eksodi 6 vargje 43. Deri në rilindje është shkruar pazanore në tekstin e dhjetës së vjetrën në hebrejisht, në formën e YHWH, sepse është emër shumë i shenjtë. Ai nuk përdoret kurrë për të përshkruar një perëndi të rem, kurrë. Në të gjithë dhjetën e vjetër, përveç se këtu. Dhe dini se çfarë bëjnë ata? Shohin drejt nga ai Jahve. Do të them atë viç. Dhe thonë, ky është Jahve që na ka nxjerrë nga Egjipti. Pra ata e pranonin gjithsesi se Jahve i kishte çliruar nga Egjipti. Ata e pranonin tashmë që ai shëroi. U kujdes për ta? Por tani e kanë shëndëruar në një shëmbulltyr të rem të Jahves, që do t'ju jepte atë që donin, e qartë? Apo më ndiqni? Shumë mirë. Pra, më lejoni t'ju them këtë. Në shërbimin tonë këtu në Messenger International, kemi një KOO, kryeoficeri operacioneve. Kemi një KFO, kryefinancierin e operacioneve, e qartë? Pra, Liza dhe unë kemi përcaktuar disa gjëra që duhet i bëj stafi ynë. Skuadra jonë, apo e? E theksojmë se duham një mjedis familjar, por duham një mjedis profesionist, theksojmë se duham nëntor punë brenda tetorve, theksojmë se duham që saher që njerëzit të vinë këtu të ndjen ngrohtësi dhe dashuri dhe mikpritje. E theksojmë se duham një mjedis argëtues. Pra e dini se sa kavanoza me reçel, kemi njerëz që luajnë basketbol, kosha duhet të them, të gjitha zyrat tona janë ndërtuar në mënyrë të atill që të kemi një përvoj shumë të kënaqshme, apo jo? Imagjinoni pak se kur unë dhe Liza të ikim në udhtim dhe le ta zëm se edhe KOO-ja ynë niset në udhtim dhe le t'i caktojmë një emër fiktiv tim. KOO-ja ikën. Dhe Jeffy që është KFO-ja merr drejtimin më pas. Dhe le ta zëm se ai thot: "Ej, dëgjoni pak, John dhe Liza duan që të argëtohemi në punë. Le të marrim një DJ, të bëjmë tym drita, të marrim një fuçi me birrë dhe pasi t'i sjellim këto, ata kërcejnë, argëtohen pa mas." E, kemi bërë argëtues vendin e punës. Johnny është shumë i kënaqur, apo jo? Atëherë, apo filloni të kuptoni se çfarë po ndodh këtu? Këta kanë realizuar një aspekt të urdhërimit tim. E kuptoni çfarë dua të them? Një disë argëtues, por ata i kanë neglizhuar të gjitha aspektet e tjera që u kam kërkuar. Nëntor rendiment në 8 orë pune, e me radhë. Kjo ishte pikërisht ajo që ndodh në këtë rast. Po, ky është Jahve që i kishte çliruar nga Egjipti. Por jo, nuk është Jahve, sepse dini se çfarë bën? Lexojeni tek vargu 6, Eksodi 32 vargu 6. Të nesërmen ata u ngritën, ofruan holokauste. Le ta sjellim në kohë vargun. Ata shkuan në kish apo jo? Ata shkuan në konferencë. Apo më ndiqni? Në rregull. Pra ata bën detyrën e krishterë dhe quajnë fli falënderimi. Populli ul për të ngrënë e për të pirë, pastaj u ngrit për të dëfryer. Atëherë çfarë do të thotë që u ngrit për të dëfryer? Filluan të dëfrenin, të shfrenuar nga ana seksuale. E me radhë. A doni ta dini arsyen? Sepse popujt e tjerë u argëtuan me sjelljen e tyre. Pra me fjalë të tjera, sjellja e tyre duhet të ketë qenë aq e turpshme saqë të rrohej vëmendjen e kombeve për qark. E qartë? Por vazhdojnë të thonë Jahve na çliroi nga Egjipti. Pra ta kanë krijuar një Jahve të rrem. A e shikoni këtë gjë? A e kuptoni? Tani le të kthehemi tek zyra. KOO-ja im, apo jo, Timi, kthehet dhe shes se çfarë ka bërë Jeffy, KFO-ja. Çfarë do të bëj Timi? Çfarë po bëni? Do të pushoj DJ-n, do të flak fuçin me birr. Çfarë po bëni kështu? Keni në neglizhuar 9 orë të punës dhe nisë të tregoje me radhë me radhë. Kjo është ajo që bëri Mojsiu. Sepse Perëndia e sheh Mojsiun dhe i thot, populli, ata si janë populli im, ata janë bërë të korruptuar, apo jo? Zbrit atje poshtë, dhe kështu ai zbret, dhe ai, të ku shkoni pari, ai shkon të Karoni. Çfar ke bërë kështu, i thot. Pra, bëhet korrigjimi. Dhe shini, dhe mund të përfundoni leximin e kësaj historie tek Eksodi në Bibël. Është një histori vërtet e trisht. Pyetja që kam tani është, a kemi krijuar një Jezus të rem? Me fjalë të tjera, a themi, o, Jezusi na shpëtoi. Jahve na çliroi nga Egjipti, apo jo? Jezusi më ka shëruar. Jahve na ka shëruar. Jezusi ka siguruar për mua. Jahve siguroi për ta. Nëse e kemi shëndruar në imazhin e një Jezus të rem, ai se ka problem që të bëjmë atë që dhjata e re na thot qartë të mos e bëjmë. Ai se ka problem të sillemi në mënyrë të turqshme. Ai nuk e ka problem. Apo më ndiqni? Që ta kuptoni më mirë atë që duhet të them. Ekipi ynë përgatiti këtë video të shkëlqyer me titullin Jezusi i Rem. Do ta shohim.
Shikojeni. Atëherë, apo filmojmë? A jemi gati? Aksion. Mua më pëlqen të mendoj se jam shumë i ngjashëm me Jezusin. Base pak më ndryshe. Nuk jam Jezusi i 2000 viteve më parë, sepse kjo do të ishte e çuditshme. Por, me siguri, diçka po e bëj siç duhet, pasi tani plot njerëz kanë filluar të më ndjekin. Po, ka plot njerëz që ndjekin këtë tipin dhe unë mendova se ai mund të bëjë shumë gjëra për jetën time. Atëherë, pse të mos e ndjek? Teddy, si shumë njerëz, më ka kërkuar që të shkoj tek ai dhe t'i jap këshilla dhe mendim gjatë ditës. Nëse do të shënosh, duhet të kërcesh. Jepi Cezarit atë që është Cezarit. Jepini një mundësi. Ted, eja tani të kontrollojmë llogarinë tënde në Instagram. Po, po, ho, ho. Kush është kjo? Kush është kjo? Pak e di, më lër ta shpjegoj. Ajo më ka shtuar vet. Unë dua të kemi ndikim në brezin tim. Kërkesë për miqësi pranohet. Kërkoj të lidhem për hashtag të flasim për Biblën. Po, pse e bëre këtë gjë? Ai bën shumë pyetje. Mendoj se me kalimin e kohës nuk do t'i bëjmë ato pyetje. Ted, femër sensuale, jetë nxet. Do të kesh ndikim? Njerëzit nuk i dëgjojnë njerëzit e shumtuar. Çfarë po thua? Si bëjmë rregull? Pra, po të kem një grua jorse, njerëzit do të më dëgjojnë më shumë. Kjo është një këshillë e çuditshme. Unë jam në një zgjedh, gjë që shihet lehtësisht. Dhe këto barra janë të lehta. Unë kujtova se do të ndërtoheshim shpirtërisht, por për të është më e rëndësishme që të bëjmë stërvitjen palestër. Si të thuash, do të ketë më tepër ndjekës, më tepër pëlqime. Pra, më së shumti janë shkrime. E pe këtë? Kohët e fundit, se jeta jonë ka qenë e vështirë. Ka qenë disi e vështirë. Pra, sa herë që lexoj Biblën, çfarë duhet të lexoj? Dgjoj. Ajo që duhet të lexosh është varianti i standardizuar i mijëvjeçarit. I kanë hequr të gjitha paralajmërimet, gjithë ndreqjet dhe kanë lënë gjërat pozitive. MSV-ja ishte më shumë e mbushur me meme dhe postime në Facebook. Mendoj se Teddy ka ndryshuar. Për shkak se nuk është aq shumë interesuar. Dua të them, unë duhet të afrohem me të, sepse atij duhet vetëm një person i cili t'i jap këshilla. I duhet dikush që t'i gjendet pranë atij tani. Hapi sytë, o Torolla. Po të kisha 100 dele dhe një të humta. A mendon si do të lija 99 të tjerat? Po ja, unë Jo, kam 99 probleme dhe delja s'është një prej tyre. Dhe mendoj se në fund të ditës, nëse mund ta bindi dikë të humbi interesin, Game of Thrones, Game of Thrones. Në fakt kam dëgjuar se është shumë erotik. Ted, a e ke lexuar Dhjatën e Vjetër? Nuk mendoj se duhet ta shikoj. Nëse se diku ke qenë, nuk e di se ku po shkon. Historik? Jo, për një periudhë. Jo. Po ta bindi kë të mos merakoset aq shumë. Atëherë, kam bërë një punë shumë të mirë. Në fakt, nuk është se ka ndryshuar ndonjë gjë ende, por për sa i përket pendesës ama, a nuk duhet pendohem ç'e bëra atë gjë? S'ka rëndësi. S'ka rëndësi? Po, pa ato janë të kohës, para kryqit. Dua të them, në fakt ndihem shumë më inkurajuar kur jam pranë ti. Dhe kjo gjë më pëlqen shumë. Mos u shqetëso, je i lumtur plako. Tet, shlirohu. Mirë. Unë dua që të gjithë të jenë të lumtur. A nuk e thot edhe Bibla që Perëndia krijoi çdo bimë në farat e saj? Edhe pse është e lishme, nuk më duket e drejtë. Ku është ai tani? Ai ka shkuar të blejë diçka. E lasht të merrte makinën time. Ai duhet të kthehet së shpejti. Alo, Ted. Çfarë duke bërë? Jam duke ardhur. A ke një patent? Do patentën time? Ti vetë nuk ke? Kam licencë bashkimi, licencë zdruktari, por ato kanë skaduar. Po lejen e qarkullimit? Më prisni, kthehemi pas pak. Pra, si po shkojnë gjërat me Tedin? Kam disa shqetësime. Mirë, po fillova të lexoj Biblën e vërtet. Jo më së vënë në Facebookun. Ai po fillon të bëhet një njeri i ri dhe tani më duket se po e humbi jetën e tij, gjë për të cilën e paralajmërova.
e kuptova se po merra pak informacion dhe jo të gjithë informacionin. Pra ky Jezus i shëroi gjithë të sëmurët, shëroi gjithë të verbrit, ky Jezus ecte mbi ujë. E kuptova se megjithse diçka duket e mirë, kjo do thotë që është nga Zoti. Duhet i përmbajmë asaj që ai thot këtu. Dhe në fakt jam çliruar. Kjo ishte gjithçka vërtet madhështore. Shpresoj që gjërat të shkojnë mirë. I uroj vetëm më të mirën, megjithse besoj se do të i vi, por s'ka gjë. Shpresoj që gjërat të ecin. Mezi po marr frymë me këtë veshje. S'morrinte mirë. Mjekra ishte e pra madhe. Shumë e drejt për drejt, apo jo? Po ashtu është, ta hap syt, apo jo? Dua të them, e dini, në fakt, dua t'ju pyes, dua t'ju bëj disa pyetje. Dhe dua që të ndalojmë dhe të mendojmë për këto gjëra, në rregull? A kemi bërë këtë gjë, duke mos shpallur të gjithë këshillën e dhjatës së re? Me fjalë të tjera, a kemi zgjedhur ato shkrime që na pëlqejnë? Dhe kemi lënë më njëra ato shkrime që mbase na kërkojnë të bëjmë një jetë të perëndishme? A mund të fokusohemi vetëm këtu? Dua të ndaloni e të mendoni për këto pyetje. A mund të fokusohemi vetëm tek aspekti i fjalëve të Jezusit që nuk bien ndesh me mbrapshtitë e përcaktuara nga shoqëria jonë? A mund të krijojmë një Jezus që nuk përballet me zakonet jo të perëndishme të kulturës sonë? A mund të shmangim përmendjen e atyre gjërave që ai uren? Dhe të shpallim vetëm fjalë të konsideruara të admirueshme nga shoqëria? Apo i shpërfillim me dashje çështjet sfiduese të dhjatës së re? A mund të zgjerojmë rrugën dhe portën që të çon në jetë? A mund të besojmë se nëse një person bën një lutje të shpikur, ai do të shpëtohet automatikisht? A kemi krijuar një Jezus të re, ndryshe nga ai që na zbulon të gjithë këshilla e dhjatës së re? Pali na bën një deklaratë që mendojmë se nuk duhet ta shpërfillim. Është një deklaratë shumë e rëndësishme. Ai thotë: "Prandaj sot, po ju jap një dëshmi, se unë jam i pastër nga gjaku i të gjithëve, sepse nuk u tërhoqa për të mos ju treguar gjithë këshillën e Perëndis." Pali tha: "Nëse dikush pëson vdekje të përjetshme, ky nuk është fajim. A mund ta themi këtë sot ne si Pali? Pse thot ai këtë gjë? Po ju a lexoj edhe një herë këtë varg, ai tha: "Prandaj sot po ju jap një dëshmi, sepse unë jam i pastër nga gjaku i të gjithëve, sepse nuk u tërhoqa për të mos ju treguar gjithë këshillën e Perëndis." Ai tha: "Nuk mbaj përgjegjësi nëse dikush shkon në vdekje të përjetshme, pasi unë u shpalla gjithë këshillën e Perëndis. Dhe dua që të ndalojmë këtu dhe të mendojmë. A kemi gjetur aspekte të mësimeve të Jezusit në dhjatën e re që na pëlqejnë? Ato mësime funksionojnë edhe kur jetojmë në botë, si bota, kur kemi një marrëdhënie kur rrëshkeli me botën, si ajo që përmend Jakobi, e prapë të jemi të krishterë të zellshëm. Krishterimi është më tepër se sa të jesh pjesë e një grupi. Apo të thuash, Jezusi është Zoti im, sepse ata thanë, ai që na çliroi nga Egjipti është Jahve. Ata e rrëfyen me bindje. Ata nuk thanë Zoti Ra. Ra është emri një zoti egjiptian. Ata nuk thanë, shikoni Ran që na nxori nga Egjipti. Ata thanë Jahve. Ata nuk thanë Baali. Ata nuk thanë Astra. Ata thanë Jahve. Pra ne themi se ai që çliroi është Jezusi. Por a është ky Jezus që qëndron i ulur në anën e djathtë të Perëndis, apo është një Jezus i rrem i kryer prej nesh, i cili do të na jap atë që duam? Tani mund të jemi kokfort. Ndaj këshillës së Perëndis, sepse Jezusi ynë i rrem thotë se nuk ka problem. Tani mund të lakmojmë atë që Zoti na urdhëron qartësisht të mos e prekim, sepse Jezusi i mirëm thotë se nuk ka problem. Tani mund të mashtrojmë me taksat, sepse Jezusi i mirëm e kupton. Ai do që unë të përparoj. Tani mund të ndahem nga gruaja ime pa ndonjë arsye të fortë, vetëm se më pëlqen kjo vajza e re që është e bukur dhe do të marr një model të re, për shkak se Jezusi i mirëm do që unë të jem i lumtur. Po, ai do që unë të jem i lumtur, por jo në kurisë të mos bindes ndaj fjalës së tij. A e dini se ka më tepër se 500 urdhërime në dhjatën e re? A e dini se Pali tha, nuk ka rëndësi as rreth prerja dhe as parreth prerja, por zbatimi i urdhërimeve të Perëndis. Këtë thot Pali, ai njeri që ka zbulimin e hirit dhe që ne të gjithë mësojmë dhe predikojmë. Ai thot, zbatoni urdhërimet. Ka mbi 500 urdhërime që lidhen me sjelljen në dhjatën e re. Por ne mund të themi të krijojmë një Jezus që thot se mund të injorojmë gjysmën e tyre. Pra, kjo është idhujtari. Ne kemi krijuar një Jezus që do të na jap atë që duam.
dhe është forma më mashtruese e idhujtarisë në botë. Për shkak se personi i cili ka krijuar statujën, e di se ajo statuji nuk mund të jetë krijuesi im i vërtet. Por personi që krijon Jezusin e rem, idhullin e Jezusit të rem, është në rregull. Sepse tani kam krijuar Jezusin tim të përsosur, ashtu siç e dua të jetë. Sepse nuk e shoh atë, nuk e dëgjoj atë me vesh dhe mi fizik, mund ta bëj si të dua dhe të jetoj si të dua. Tani jam një kurorshkelës. Dhe tani jam kthyer në armik të Perëndisë. E di se këto fjalë janë të ashpra, por do t'ju lë që ta përtypini me mendje dhe do të shihemi në mësimin e radhës.